Takimi ndërmjet Hysit dhe Prishtinës ishte një rëndësie të veçantë. Hysi ishte në kërkim të kthimit të pozitës së parë në tabel, kurse Prishtina dëshiron të ta mbante atë pozicion. Prandaj të dyja skuadrat hynë në ndeshje me pretendim për të shënuar fitore dhe interesimi për këtë takim ishte mjaft i madh. Ndesha nisi me lojë të hapur, por pa shumë raste shënimi. Hysi ishte skuadra që dominoi që nga fillimi, mirë po iniciativën në lojë nuk arrinte ta konkretizonte me raste. Në anën tjetër, Prishtina ishte shumë e kujdesme në fazën defanzive, ndërsa me anë të kundërsulmeve tentonte të bënte diçka më shumë. Rastin e parë të volitshëm në takim, Hysi e pati në minutën e 27, kur Besar Musolli depërtoi mirë nga mesi i fushës, por zhuajti ngatët. Topi arriti deri tek Astrio Tregja, i cili nuk ja doli të shënonte. Në anën tjetër, Prishtina mundësinë më të mirë për të shënuar në pjesën e parë, e pati në minutën e 33. Gent Sërmaza e krosoi, kurse Suat Saliagic humbi këtë mundësi mjaft të mirë. Përgjithsisht pjesa e parë u karakterizua me shumë pak raste shënimi dhe me 6 karton të verdh, që në asnjë mënyrë nuk janë pasqyrë për lojën në teren. Edhe në pjesën e dytë loja ishte e ngjashme. Hysi e mbante topin e pronësi, por e kishte shumë të vështirë për të mos thënë të pamundur të afrohej portës së Prishtinës. Në anën tjetër Prishtina prapë tentonte ta rrezikonte Hysin me kundërsulme. Rastin e parë për Hysin në këtë periudhë e pati Yll Hoxha në minutën e 67, por gjuajtja e tij nuk ishte e saktë. Ndërsa mundësinë më të mirë për të shënuar për skuadrën vendase e pati kapiteni Mentosh Drella, i cili në minutën e 73 nga kjo gjuajtje e lirë për rreth 25 metrave goditi shtyllën. Në ndërkohë të Prishtina në lojë u inkuadrua Faton Zeynullahu, i cili gjallëroi lojën ofanzive të kësaj skuadre, dhe në minutën e 81 pikërisht Zeynullahu asistoi për Labinot Ibrahimin, i cili shënoi golin e vetëm të takimit, i siguroi Prishtinës fitoren dhe mbajtjen e kreut të tabelës. Në 9 minutat e fundit të ndeshjes, Hysi e kishte të pamundur të pendet diçka më shumë ndaj një Prishtine që ishte mjaft mirë e organizuar në fazën defanzive dhe me sukses arriti të mbronte avantazhin e krijuar. Në minutat e kohës shtesë, Prishtina mbeti pa kapitenin Behar Maliqi, i cili u ndëshkua me kartonin e dytë të verdhë dhe u përjashtua nga loja, kështu që do t'i mungoj skuadrës nga kryeqyteti në përballje me Besën të Mërkurën. I përshkuar me lojtë ashpër dhe incidente midis lojtarëve e shikuesve, dueli i parë i ekipeve të Mitrovicës në Superligë këtë sezon ishte zhgënjim i madh. Torcida dhe opinioni i Mitrovicës me kohë ishin angazhuar që dueli i dyti këtyre dy ekipeve të jetë një festë e futbollit për qytetin dhe mund të thuhet se këtë qëllimi edhe i arritën. Madje në këtë kontriboi edhe dinamika e lojës. Trepsës 89 nuk ju nevojitën më shumë se 2-3 minuta për të kaluar në përsi. Nga penaltia e akorduar në minutën e dytë, Misini shënoi dhe ekipi që ishte mysafir në stadiumin Olimpik u dhiste 1-0. Mirë po, Trepsës ju nevojitën vetëm 10 minuta për të barazuar rezultatin. Afrim mziu nga afërsia gjuajti dhe portieri 89 që nuk që në gjendje të pres topin. Barazimi i rezultatit nuk solli qetësi në lojë, por përkundrazit e dyja ekipet u vunë sërish në kërkim të golit dhe përsisë eventuale. Mirë po, në vazhdim të ndeshjes u pasë faktori që do të bëjë dallimin në ndërmjet rivalve lokale, quhet Elvis Osmani. Kapiteni i Trepsës nga kjo gjuajtje e lirë shënoi gol të shkëlqyeshëm duke e dërguar Trepsën në përsi 2-1, rezultat me të cilin përfundoi pjesa e parë. Kurse në pjesën e dytë Osmani asistoi për Plepollin, i cili pas këtij shënimi e përsinte Trepsës ngritjen e 3-1.
Goli i tretë i psuar shoi çdo dëshirë të 89-shit për të kthyer në lojë dhe Trepsa shënoi fitore pas një pjese të dytë dukshë më të dobët se ajo e para. Besa ishte një koqire e liris në njërin për takimeve kryesore të kësaj gjiroje, dhe Prishtët i fitoj 3 pikët të radhas për të përforcuar edhe më shumë në pjesën e e përmet të tabeles. Mirë po liria shumë herët i paralemroj për janët se në duke ta kenë let, nga se që në sekundën e 30 të takimit, kalon e avantaj me këtë gol të Luiz Buçajt. Goli i pësuar shumë herët e detyroi Besën që të arris intensitetin e lojës dhe skuadra vendase dominoi tërsisht në vazhdim të takimit, por për kundër rasteve të shumta, Besa nuk arriti të shënonte në pjesën e parë. Në anën tjetër, Liria pas avantajit të hershëm u koncentrua në ruajtjen e rezultatit dhe në pjesën e parë kryesisht u mbrojt. Me të filluar të pjesës së dytë, Agron Skeraj përfitoi nga ky gabim i repartë defanziv të Besës, pasi që e vodhi topin, u ndalua në mënyrë të palejueshme dhe për Lirin u akordua penalti. Isak nga pika e bardhë u tregua Luiz Buçaj, i cili shënoi golin e tij të dytë në ndeshje dhe e ngriti avantazhin e Liris në 2-0. Përkundër disavantazhit prej dy golash, futbollistët e Besës u treguan këmbgulës dhe vazhduan të sulmonin. Në anën tjetër, Liria me dy gola përparësi kishte arsye të plotëse të përqendrohej në lojën defanzive. Dhe Besa më në fund në minutën e 77 arriti ta konkretizonte iniciativën në lojë kur Fitim Haliti shënoi për 1-2. Ky gol i rriti edhe më shumë shpresat e skuadrës pejane për barazim të rezultatit dhe presioni drejt portës e Liris u shtua, kështu që në minutën e 88 për Besën u akordua penalti. Përgjegjësinë për ta ekzekutuar penaltin e mori Fetim Kasapi, tentimin e partit të cilit e priti portieri Prizrenas Asman Memaj. Mirë po gjyqtari Albert Kastrati vendosi ta përsërisë ekzekutimin e penaltis për shkak se portieri mysafir kishte dalë më herët nga porta. Në tentimin e tij të dytë, Kasapi ja doli të shënonte dhe e barazoi rezultatin. Besa 2, Liria 2, rezultat me të cilin edhe përfundoi takimin. Vllazërimi dhe Flamurtari mund të jenë ekipe me nam në Kosovë, por nami vështirë garanton mbijetesë në elitë, kështu që të dyja ekipet në Gjakovë pritej të luftonin shumë për 3 pikë. Ekipet e nisën ndeshjen me lojë të hapur dhe pasi krijuan nga një gjysmë rast, në minutën e 21 Vllazërimi kaloi në përsi, pasi në këtë aksion Dardan Jashari shënoi autogol. Goli ishte stimul si i fuqishëm për lojtarët vendës të cilët 2 minuta më vonë krijuan edhe këtë rast. Kurse në minutën e 25 të dyvizhuan e përsin e tyre pas shënimit të Virtyt Hashanit i cili mirë shfrytëzoi krosimin e Atve Gashit. Vllaznimi shumë qetë priste fundin e pjesës së parë, mirë po Flamurtari duke mos dashur të dorëzohet në fund të kësaj periudhe e zvogloi e përsin e vendësve në 2-1 në përmjet Bexhet Govorit. Pjesa e dytë ishte dukshëm më e dobët se e para dhe përderisa Vllaznimi ishte i fokusuar ta ruajë përsinë minimale, Flamurtari ka mundur fare lehtë të fitojë një pikë nga kjo ndeshje, sikur përparim Livoreka ta përfundonte si duhet këtë aksion. Megjithatë, ky ishte rasti i vetëm serioz për gjatë 45 minutave të dytë dhe Vllaznimi me fitore 2-1 inkasoi edhe 3 pikë të reja e shumë të rëndësishme,
pasi i lëshoj ato nga dora në takimin me Besën. Perizaj që gjendet në fund të tabelës dhe ka filluar të markohet si outsider nga shumë kush, nuk ka kohë të humbë dhe nuk guxon të lëshoj asnjë pikë në takimet si vendës. Dueli me Ballkanin ishte rast i mirë për ta që të shënojnë fitore dhe të ngjallen pak. Dhe seriozitetin e vetë në këtë ndeshje, kjo ekipe të rëgoj duke krijuar rast të mirë qysh në minutën e dytë. Dhe duke kaluar në përsi në minutën e nëndë pas këti shënimit të Sermazhajt. Goli i hershëm kontriboi shumë në dinamikën e lojës dhe sikur fusha të ishte në gjendje më të mirë, mbasi ndeshja do të mund të ishte shumë atraktive. Sidoqoftë, Ferizaj duke se i kishte gjërat nën kontroll dhe në minutën e 28 nga ky kundërsulm i vendësve, Fitim Sadri u shënoi golin e dytë. E përzia prej dy goleve pas pjesës e parë do të duhet e ishte e mjaftueshme për Ferizajn dhe arritja e fitores e këti ekipi u lehtësua dhe më shumë kur Ballkani mbeti me një futbolist më pak. Në minutën e 55, Bytyçi u ndëshkua me kartonin e dytë të verdhë dhe e la ekipin e tij me 10 futbolist në fushë. Edhe pse me 10 lojtar, Ballkani u ngjallë dhe në minutën e 74 e zvogloi përsinë e Ferizajt në 2-1 pas shënimit të Hotit. Mirë po, në 15 minutat e mbetur, mysafirët nuk ishin në gjendje që të shënojnë sërish dhe Ferizaj shënoi fitore. Pas krisës në rezultate, Keku më në fund ka shënuar fitore pasi si Nikoqir kanë poshtur Drenicën. Skuadra nga Kastrioti e nisi mirë ndeshjen dhe shumë shpejt kalon në avantazh, kur pas këtij aksioni të organizuar mirë, Qendrim Sedi u realizoi për 1-0. Pas pasimit të golit shumë herët, Drenica reagoi shpejt dhe në minutën e 14, njëri prej futbollistëve më me eksperiencë në Superligën tonë, Muhamet Dragusha, e barazoi rezultatin e 1-1. Për kundër rasteve të shumta të dyja skuadrave, pjesa e parë përfundoi pa gola të tjerë, ndërsa në të dytën Keku u tregua skuadrën më kërkuese dhe iniciativën e fushë e konkretizoi edhe me dy shënime që e bën dallimin ndërmjet këtyre skuadrave. Në minutën e 65, sulmuesi shtatlart i Kekut Naim Kodraliu e ka lënë këtë skuadër në avantazh 2-1. Vetëm 5 minuta më vonë, me pushori Valon Bajrami me këtë gol nga distanca, i dha Kekut e përsin 3-1 dhe i hoqi dilemat rreth fituesit të takimit. Dhe nuk rrezikoi shumë, kurse në anën tjetër Drenica duket se u pajtua me humbjen dhe nuk bëri shumë përpjekje për ta barazuar.